السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दो दिन पहले një shërbëtor i moqëm i xhamatit ndroi jetë, pra Sahibzada Mirza Khurshid Ahmed Sahibi ndroi jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu i madhrishëm atij atë e kishte ndëruar edhe me lidhjen biologjike edhe me lidhjen shpirtërore me Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam. Është ligji i Allahut që ai që vjen në këtë botë do të largohet një ditë patjetër. Çdo gjë është e zhdukshme dhe e vetmja qenie që do të jetë përgjithmonë është qenia e Zotit të Madhrishëm. Por fatlum janë ata që edhe jetën e kësaj bote që kanë marrë prej Zotit e kalojnë me një qëllim madhor dhe përpiqen për ta fituar pëlqimin e Zotit. Ata e kuptojnë që një njeri i dëlir ose pra ata e kuptojnë që nuk bën dobi thjesht të kesh lidhje gjaku me një njeri të dëlir, me një veli apo me një mesi. Dhe as kjo nuk e sjell pëlqimin e Zotit, por çdo njeri do të mbijetojë me veprat e tij. Edhe veprat e secilit janë ato të cilët ja sjellin pëlqimin e Zotit. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam një herë thot që edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam një herë i tha Hazrat Fatimas, madje shpesh i thoshte që o Fatima, që ti vetëm duke qenë bija ime nuk mund ta kesh pëlqimin e Zotit. Që ta fitosh pëlqimin e Zotit, ti duhet ta kalosh jetën në përputhje me porositë e tij. Dhe edhe pas kësaj gjithnjë duhet të kesh frikë ndaj Zotit, që Zoti ti pranoje këto vepra përpjekje edhe vetë me bekimin e tij të jap rezultate të mbara. Edhe unë e di personalisht dhe kam pasur lidhje shumë të ngushtë personale me Mirza Khurshid Ahmed Sahibin. E kam parë nga afër për shumë gjatë, edhe gjithashtu edhe njerëzit e tjerë më kanë shkruar, shumë letra më kanë dërguar, që e ndjeri e ka mbajtur dedikimin e tij
me shpërullësi të jashtëzakonshme. Asnjëherë nuk shprehu krenarin e fisit. Vitin e fundit ishte edhe Ngjellsa Seranën e Anglisë këtu dhe më kërkonte që të lutesha që të kishte fund të mbar. Edhe më jepte shembullin e atij njeriu që i cili kur po ndronte jetë thoshte jo akoma. Edhe kështu dha shpirt. Edhe nxënësit e tij u shqetësuan, pse thoshte jo tani, jo akoma. Dhe një nxënës prej tyre pa në ëndër të njëjtin, pra njëri që ndroi jetë, mësuesi i tyre, edhe e pyeti pse thoshe kur po ndroje jetë jo akoma. Dhe ai i shpjegon që në kohën e fundit erdhi djalli pranë meje dhe më tha, ti shpëtove nga dora ime, nga duart e mia, ke qenë shumë i dëlyrë, por unë i thosha atij që jo akoma, sepse derisa kam shpirt në trupin tim, nuk dihet se çfarë do të bëj. Kështu që edhe gjatë kohës kur po jepja shpirt, i thosha djallit, jo akoma, nuk kam shpëtuar prej teje akoma. Edhe tani që jam ndar nga bota, tani jam në xhenet. Pra, njerëzit që janë të Zotit deri në fund shqetësohen për fundin e tyre. Të njëjtin shembull ai e jepte për veten, sepse kuptonte shpirtin e dedikimit. Sipas kohës këtushme, ai para 2 ditësh në orën 10 të natës ndroi jetë. Ai ishte 85 vjeç, ishte stërnipi i Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, dhe ishte nipi i djalit të madh të Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, Sahib Zada Mirza Sultan Ahmed Sahib, dhe ishte djali i Hazret Mirza Aziz Ahmed Sahibi. Hazret Mirza Aziz Ahmed Sahibi, që ishte nipi i Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, ishte ai nipi i cili vet bori bejt në dorën e Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam. Pra e pranoi Mesiun e premtuar vet përpara babait të tij. Në 12 shtator, pra ai lindi në 12 shtator 1932 në Lahore, dhe në 45 në moshën 12 vjeçare ai e dedikoi jetën, ndërkohë ishte në klasën 9. Shkollën e mesme e kreu nga Kadiani dhe pastaj nga kolegjin e kreu nga PTI High School, dhe me porosinë e Hazrat Kalifit të dytë u regjistrua në kolegjin, pra në Lahore, Universitetin Lahore, për të kryer master në gjuhën angleze. Në 10 shtator 56 ai si i dedikuar shërbeu si pedagog në kolegjin e xhamatit për 17 vjet. Punonte shumë, ligjëratat i përgatiste me shumë mundim, edhe unë vetë kam qenë nxënës i tij, student i tij, dhe e shpjegonte lëndën me shumë përpjekje, dhe e zotronte shumë mirë lëndën, dhe studentët e donin shumë. Në vitin 1964 ai udhëtoi për në Angli për të regjistruar në Leeds Universitet, ku do të bënte një kurs 1 vjeçar për fonetikën e gjuhës angleze. Në 74, në situatën e trazuar të vitit 74, Sahib Zada Mirza Khurshid Ahmed Sahibi ishte bashkë me Hazrat Kalifin e tretë, dhe ishte në ekipin që Kalifi i tretë kishte përgatitur, që përbëhen nga disa djemë të cilët banonin në shtëpinë e kalifatit. Gjithashtu, Hazrat Kalifi i dytë
hapi një shtëpi në Rabwa për fëmijët jetim dhe të pastre, dhe në 62-ën pra u hap kjo shtëpi e cila u quhet Darul Iqamatun Nusrat. Më pas kalifi i tretë ndroi emrin me Imdad Talaba. Mirza Khurshid Ahmed Sahibi ka qenë drejtori i kësaj shtëpie nga 78 deri në vitin 1983. Më pas ai pra kjo shtëpi u mor në Nazaret Talim. Në 30 prill 73 ai shërbeu si Nazir Khidmat e Dervishan nga 76 deri në 88. Ai shërbeu si Additional Nazir e Ala dhe në disa poste të ndryshme të rëndësishme, pra pati mundësi të shërbente. Nga tetori 1988 në shtator 1991 ai shërbeu si Nazir Umur e Ama nga 1992 deri në maj 2003. Ai ishte Nazir Umur e Kharja dhe më pasi unë u zgjodha kalif, unë e caktova Nazir Ala dhe Amiri i Rabwas. Dhe këtë shërbim ai e kreu në mënyrë të jashtëzakonshme deri në vdekje. Ishte edhe antar i Mejlisit të Iftas rreth 12-13 vjet, edhe antar i Këshillit të Qadaut. Në 73-in Allahu i dha mundësi të kryente obligimin e haxhit. Nikahun e tij e shpalli Hazrat Kalifi i dytë më 26 dhjetor 1955. Në atë ditë Kalifi i dytë shpalli 5 nikah dhe njëra prej tyre ishte edhe e Hazrat Sahib Zada Mirza Khurshid Ahmed Sahibit. Dhe në atë fjalim Hazrat Kalifi i dytë tha që ndër djem që do të martohen sot është edhe Mirza Khurshid Ahmedi, i cili është nga fisi i Mesit Premtull Islam, i cili është djali i Mirza Aziz Ahmed Sahibi. Mirza Aziz Ahmed Sahibi Zoti i dha mundësi që ta shkollonte këtë djalë, vazhdon akoma masterin, ende nuk e ka kryer, por tani është duke dhënë provimet, thonë se është shumë i aftë në gjuhën angleze. Mendoj që ky do të shërbej më vonë si pedagog në kolegjin ton. Më pas gjithashtu Kalifi do të tha që ky do të shërbej edhe në përkthimin e literaturës në gjuhën angleze. Allahu i Madhrishëm të ndjerit i dha 6 fëmijë, pra 4 djem janë të dedikuar, njëri prej tyre është doktor shkence që është në Nazaret Talim, dhe një tjetër është avokat që shërben si këshilltar ligjor në zyrën e xhamatit, dhe pra 6 djem Zoti i Madhrishëm i dha. Ai shërbeu edhe në organizata ndihmëse të brenda xhamatit nga 2000 deri në 2003. Ai ishte Sadr Ansarullah Pakistan. Një djalë i tij, Dr. Mirza Sultan Ahmed Sahibi, shkruan që ai e donte shumë Hazrat Kalifin e dytë, jashtë mase shumë. Para pak vitesh ai filloi të kishte sëmundjen e zemrës, e cila erdhi duke u rënduar, dhe njëherë ishte në udhtim në një qytet të Pakistanit, dhe aty u sëmur, dhe me njëherë shkoi Mirza Sultan Ahmed Sahibi dhe bashkë me Dr. Nuri Sahibin, dhe gjatë rrugës Mirza Khurshid Ahmed Sahibi thoshte se unë po lutesha që më jep o Zot, më jep mundësi të kthehem deri në Rabwa dhe aty të jap shpirt, që është qyteti i Kalifit të dytë, në mënyrë që të mos jem larg atij.
në momentet e fundit. Pra ishte kjo dashuria e tij ndaj Hazrat Kalifit të dytë. Ai gjithashtu thoshte që Mirza Sultan Ahmad Sahibi më shkruan që një natë kur ishte sëmur u qua gjatë natës e tha se kam parë një ëndër të gjatë edhe të frikshme. Disa njerëz po ngrenin akuza kundër kalifit të dytë dhe njerëzit nuk po japin përgjigje. Edhe unë isha shumë i shqetësuar se pse njerëzit nuk po japin përgjigje. Edhe më pas nga ky shqetësim nuk e zuri gjumi. Shpesh thoshte që njerëzit kanë shumë urrëtie ndaj Hazrat Kalifit të dytë, më shumë se sa ndaj Hazrat Mesihut premtuar Islam, sepse shumë nga kundërshtarët, sidomos atje në Pakistan, mendojnë dhe deri diku është e vërtet që është Hazrat Kalifi i dytë i cili e vendosi sistemin e xhamatit dhe kundërshtarët e pohojnë këtë gjë që po të mos e bënte Kalifi i dytë këtë gjë, xhamati do të merrte fund. Natyrisht se kjo nuk është e vërtetë, sepse xhamati është i Zotit dhe vetë Zoti do t'i rregullonte, por Zoti si mjet e zgjodhi Hazrat Kalifin e dytë edhe kundërshtarët e urrejnë Kalifin e dytë pikërisht për arsye sepse ai e forcoi xhamatin për shkak të sistemit që krijoi. Në vitin 1974, siç u thash, Hazrat Kalifi i tretë kishte përgatitur një ekip për disa djemsh, të cilët i shërbyen në shtëpinë e kalifatit. Edhe Mirza Khushid Ahmad Sahibi ishte njëri prej tyre dhe pas një muaj a pas disa javësh merrte leje të shkonte 2 orë, 3 orë në shtëpi. Edhe fëmijët vinin edhe atë e takonin. Ai vetë thotë që gjatë atyre ditëve kam parë Kalifin e tretë nga afër. Dhe ai për net të tëra nuk ishte fjetur. Edhe gjumin e bënte duke ulur. Dhe gjithë ditën ose kalonte në punë të xhamatit ose duke bërë dua, duke qëndruar në namaz. Dhe gjithashtu edhe këta djem në kështu vepronin. Një tjetër rëfim që në sjell djali i tij, duke referuar atij pra, në 84-ën, në situatën e trazuar të vitit 84-ës, ai ishte edhe në ekipin që kishte krijuar Hazrat Kalifi i 4 i Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai thoshte që edhe Hazrat Kalifi i 3 edhe Hazrat Kalifi i 4 në këto situata të vështira asnjëherë nuk kishin në një panik, por punonin pa lodhur, por psikologjikisht ishin krejtësisht të relaksuar. Ai gjithashtu pati nder që në mërgimin që bëri Hazrat Kalifi i 4, ai ishte shoqërues nga Rabwa deri në Karachi. Gjithashtu, pavarësisht nga sëmundja në 2010-ën, kur në 28 maj ndodhi ajo ngjarja e Lahorit, kur janë martirizuar më shumë se 90 ahmedian në ditë xumaje, në atë situatë të vështirë, ai me shumë guxim e mbajti kontrollin dhe çdo gjenaze që vinte vetë udhëhiqte dhe vetë shkonte për ta varrosur, edhe pse kishte shumë vap. Gjithashtu ai kishte shumë merak për të respektuar të tjerët, sidomos profetët dhe kalifët. Mirza Adil Ahmad Sahibi, djali i tij, më thotë që kur unë i dërgoja në një raport, nëse ndonjëherë ne shkruanim me shkurtesa sallallahu alaihi wasallam, shkruanim me shkurtesa, edhe me Mesihun e premtuar sallallahu alaihi wasallam e shkruanim me shkurtesa, ai në tërheqte vëmendjen që ne duhet të shkruanim të plota sallallahu alaihi wasallam me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe alaihi salam me Mesihun e premtuar sallallahu. Ai ishte shumë i përpikt në namazet, në raste shumë të rralla i bashkonte, edhe në sëmundjen e fundit, përveç 1 ose 2, të gjitha namazet i fali në kohët e veta, pra veç e veç.
edhe në ditët e fundit ai ishte Nazir Ala dhe Nazir Ala ka shumë punë atje, duhet kujdeset për të gjitha çështjet e xhamatit. Dhe ai edhe në ato ditë shqetësohej për çështjet, vazhdimisht pyeste se çfarë ndodhi me filan çështje dhe si po shkon filan çështje tjetër. Kështu që si Nazir Ala dhe Amiri i Rabvas, ai merrte pjesë në raste gëzimi dhe hidhurimi. Njerëzit i ftonin edhe ai thoshte që tani unë kam për detyrë dhe nuk mungonte. Gjithashtu edhe në rast vdekjesh, pra shkonte, vizitonte njerëzit dhe nevojtarve u jepte edhe ndihma, i pyeste për gjendjen e tyre. Pavarësisht nga sëmundja, në zyrë vinte me orar edhe qëndronte gjatë gjithë kohës, edhe kjo është një prej vetive të tij kryesore. Në fund të jetës së tij, kur erdhi në zyrë pa që shumë njerëz akoma nuk ishin ardhur, lëshoi një letër të gjithëve, thotë se nëse unë mund të vi në kohë në zyrë, pse jo të tjerët? Pra, në çështjet e organizimit, aty ku mendonte se ka nevojë për qortim, e bonte, por me shumë dashuri. Ai ka edhe pozitën që Hazrat Kalifi i tretë, pra pas vdekjes së Hazrat Kalifit të tretë, ai ndroi jetë në Islamabad dhe aty u fal gjenazja. Atëherë ishte pikërisht Mirza Khushid Ahmad Sahibi që udhëhoqi gjenazën, sepse ishte antari i Anjumenit. Edhe pse ishte Hazrat Kalifi i katërt, edhe ai tha Hazrat Kalifi të katërt që ta udhëhiqte namazën, mirëpo Kalifi i katërt tha se jo, ju keni qenë antar i Anjumenit, kështu që udhëhiqni ju namazin e gjenazës. Kështu që ai jo vetëm kaq, por i dha gusel edhe Hazrat Kalifit të tretë pas vdekjes së tij, pra. Mirza Ghulam Ahmad Sahibi shkruan që në situatën e trazuar të vitit 74, për 2-3 muaj ai ka qëndruar pranë Kalifit të tretë dhe më pas kur u përmirësua Hazrat Kalifi i tretë tha se të shkonte në shtëpi, mirë po ai prapse për ditë në mëngjes vinte dhe jepte raportet edhe merrte postet edhe u çonte njerëzve përkatës. Gjithashtu Mirza Ghulam Ahmad Sahibi shkruan që pas vdekjes së Hazrat Kalifit të tretë edhe sa ishte zgjedhur Hazrat Kalifi i katërt, Kalifi të katërt ishte humbur unaza e Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam që thoshte alaysa Allahu bikafin abduhu. Kalifi i katërt u shqetësua shumë edhe e thirri pikërisht Mirza Khushid Ahmad Sahibin dhe tha se ju jeni një besnik i kalifatit dhe keni qenë besnik i çdo kalifati tjetër dhe e kam humbur këtë unaz, i lutem gjeni. Edhe me bekimin e Zotit, alhamdulillah, ai e kishte gjetur atë. Vitin e fundit ati ndroi jetë edhe bashortja, ai që përpara kishte pasur sëmundjen e zemrës, por pas vdekjes së bashortes u rëndua akoma më shumë. I thash të vinte këtu në Gjelsa, fillimisht me shumë modesti tha se jam i dobët dhe nuk mund të udhtoj dot. Megjithatë erdhi. Edhe kur erdhi këtu u përmirësua, ishte gjithmonë i buzëqeshur, madje çdo natë vinte për të më takuar mua dhe nuk mungonte në asnjë ditë. Edhe pse koha ishte e keqe, prapse sa herë që qëndroi këtu çdo natë vinte dhe më takonte. Mukarram Fauzia Shamim Sahiba, Sadr Lajna Lahore, thot se kjo është e bia e Nawab Muhammadul Hafiz Begum Sahibës, e cila ka qenë vajza më e vogël e Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Ajo thot që pasi Mirza Khushid Ahmad Sahibi u zgjosi si Nazir Ala,
ne kemi parë vetit e tij të shumta, ishte një njeri shumë i përulur. Shumë herë kam telefonuar gjatë punës, nëse ai nuk më pranonte sepse për shkak të mbledhjes, pas mbledhjes patjetër më telefononte. Shumë herë i dërgova kërkesë për ndihmë të ndonjë vajze që do të martohe nga Meriam Shadifën, edhe ai me shumë modesti më thoshte se merri parat nga Mir Sahibi ose organizoje vetë edhe unë do të dërgoj më vonë. Thot që ishte shumë i dhemshur. Ajo thot që unë madje nuk kam parë asnjë njeri tjetër kaq të dhemshur sa ishte i ndjeri. Njëherë një vajzë së re i erdhi një sprov, ajo devijoi dhe do të ndiqte një rrugë të keqe. Ja thash Amir Sahibit, ai e organizoi shumë mirë këtë çështjen. Në atë kohë shkonte në Kadian për Gjeltë Selanën, edhe kur u kthye nga atje, më tha që jam lutur shumë për atë vajzë në Kadian. Çfarë u bë? Edhe ajo vajzë ishte përmirësuar, pastaj u martua, edhe pas martesës ai ja dërgoi një dhuratë shumë të bukur, pra një bijuteri të bukur. Ishte shumë i dhemshur. Çdo herë kur i kam kërkuar ndonjë këshill, më ka dhënë një këshill të mirë. Shumë njëri i përshpirtshëm, lutej shumë. Ku mund ta gjej unë një njeri kaq të dhemshur si ai? Zoti ju dhën, më thot mua tani, Zoti ju dhën një njeri të tillë. Edhe familjes së xhamat Mesit Muhammed sallallahu alaihi wasallam i dhën një njeri të tillë. Chaudhry Hamidullah Sahibi, wakilul ala Tahrik al-Jadid, thot që kur Talimul Islam College ishte u transferua në 54 nga Lahori në Rabwa, pedagogu që jepte lëndën e gjuhës angleze nuk erdhi, që nuk ishte Ahmedian. Nga ajo kohë pikërisht i ndjeri ishte pedagogu i kësaj lënde, edhe nga 56-ën ai e riorganizoi katedrën dhe ne dim që ai kaq mirë e përmirësoi sa që edhe standardi i studentëve u ngrit. Ai thotë që ishte shumë i butë dhe shumë falës, edhe personalisht u jepte ndihmë të tjerëve, edhe si zyrtar i xhamatit u jepte ndihmë njerëzve në nevojë. Gjatë kohës sime unë 10 vjet, më shumë se 10 vjet kam bashkëpunuar me të edhe në Khudamul Ahmedia edhe në Ansarullah. Nuk mungon të në asë një vaki dhe njëherë një punonjës si zyrës Gjeltë Selanës ndroi jetë edhe nuk e mori do të vesh i ndjeri, edhe ai kur e mori vesh i erdhi shumë keq edhe përmente vazhdimisht. Thot që ai ishte një baba shumë i dhemshur për të gjithë, ishte shumë shpirt mirë dhe njerëzit, sidomos me njerëzit në nevojë, sille jashtëzakonisht me përulësi. Ishte një qenie e jashtëzakonshme. Unë, si që thash, thot Wakilullah Sahibi, që për 10 vjet kam pasur pra mundësi të punoja me të, dhe unë nuk mbaj mend që në ndonjë kohë ai të më ishte zemëruar apo të më kishte qortuar, edhe sikur të bëja ndonjë gabim, me shumë dhemshuri dhe dashuri më udhëzonte. Në Nazaret Ulja kemi një misionar që Khwaja Muzaffar Sahibi, ai shkruan që ai, pra Mirza Khurshid Ahmed Sahibi e përballoi sëmundjen e gjatë me shumë durim. Un kam qëndruar me të për shumë vjet pranë tij, pra ai ishte më shumë se sa babai im për mua nga dhemshuria, dhe thot që shumë herë kam pasur këtë përvojë që i vinte në një burra grua për si nevojtar, edhe ai jepte gjërat e nevojshme, qofshin harçe të shtëpisë, qoftë një televizor, qoftë një jaste, një krevat e tjera, ose qoftë ndihma financiare. Pastaj kur personi nevojtar largohe, më thoshte mua që të lutem shkoj në shtëpi, analizoje këtë njeri edhe më thuaj prap. Edhe kur unë kthesha dhe më pyeste se si është gjendja,
edhe kur një tregoja se kështu, ai më thoshte se zemra më thoshte se ky person ishte më nevojtar se sa aq që kemi dhënë. Edhe pastaj ja çonte ndihmat të tjera. Ai thotë që edhe gjithmonë ishte buzëqeshur dhe nuk qortonte kur dikush ankohe apo dikush i tërheqte vretjen. Me shumë durim dëgjonte fjalën e tjetrit deri në fund. Edhe kjo është përgjegjësi e çdo përgjegjësi të xhamatit, sepse nëse ne dëgjojmë me vëmendje dhe me durim fjalën e tjetrit, shumë gjëra zgjidhen. Misionari sahibi në fjalë thotë që një herë në zyrë dikush i dha ankesën e tij dhe kaq shumë u soll keq saqë nga zemrimi e grisi kërkesën e tij dhe e hodhi atje në zyrë. Unë isha aty pranë dhe u habitesha nga mungesë respekti i atij njeriu ndaj amirit të xhamatit. Mirpo ai tha se mos thuaj gjë, s'ka problem. Çdo kush ka mendimin e vet. Që unë çuditesha duke parë nivelin e lartë të durimit dhe të kurajës së tij, pavarësisht se ishte i dobët fizikisht, por shpirtërisht shumë i fortë. Ai kishte edhe kujtesën e kishte shumë të fortë. Dhe kaq shumë saqë letrat ose çështjet që vinin edhe kalonin muaj edhe ato futeshin në përdosjet dhe ai kur na pyeste ne futeshim thot në për kompjuter që të kërkonim, ai na tregonte se ishte e filan date dhe ka filan personi dhe ne pastaj e gjenim shkresën përkatëse. Pra ai i nifte mirë të gjitha dosjet e zyrës, edhe kjo është një prej vetive që duhet të ketë përgjegjësi të xhamatit. Rashid Javed sahibi, që është Nazim Qada, sot çështja ishte për mosmarrveshjen e burrit dhe të gruas, dhe burri donte pajtim me çdo kusht, dhe gjitha gjërat ishin zgjedhur, mirë po gruaja kërkonte që burri t'ia kthente paratë që i kishte marrë. Mirë po burri kishte shumë të dobët gjendjen financiare. Nazim Kazau thotë që unë shkova tek Amir Sahibi dhe i thash që jepini gjysmën edhe unë do jap gjysmën atyre parave që kërkon gruaja nga burri vet. Pastaj i thash me buzëqeshje, më mirë ju jeni i madh, jepni të gjithën ju. Ai buzëqeshi dhe tha se mirë, nga ana ime po ja jap këto parat. Edhe kështu u zgjidha ajo martesë. Misionari i Fazli Umar Foundationit thotë që motrat e mia kur erdhën në Rabva, njëra prej tyre kishte sëmundje lëkure dhe për shkak të higjenis ajo do të kërkonte të banonte në Daru Zjafat, mirë po organizatorët thanë se për këtë duhet të marrësh letë posaçme nga Naziri Ala, pra nga Amir Sahibi. Dhe ne thonë motrat habiteshim se si do të takonim një zyrtar kaq të lartë siç ishte Mirza Khushid Ahmed Sahibi. Edhe guxuam të shkonim në zyrën e tij dhe ai na pranoi zyrën në zyrën e vet, edhe u takua me ne sikur të ishte babai jon. Edhe kaq shumë u kujdes për ne saqë nga ajo ditë neve na u forcua besimi në sistemin e xhamatit dhe na ushtua edhe besimi. Amiri i rrethit Khushab, Munawwar Majoka Sahibi shkruan që Mirza Khushid Ahmed Sahibi, Naziri Ala dhe Amiri Rabwas ishte një njeri shumë i dobishëm për njerëzit. Kujdese edhe për gjërat e vogla në detyrimet. Ishte shumë ndihmtar ndaj nevojtarëve. Edhe unë këtu do të paraqes një ngjarje të vogël e cila më la përshtypje të thellë të personalitetit të tij të lartë. Ngjarja ishte afërsisht në vitin 2015-s, isha në zyrën time 2 gra të provincës sime që ishin shumë të varfra, erdhën tek unë edhe më thanë se më kanë dërguar Naziri Ala, pra Mirza Khushid Ahmed Sahibi, për të marrë rekomandimin tuaj në kërkesën tonë për ndihmë.
unë kur u dëgjova situatën dhe vendosa që në vend që ti dërgoja përsëri në qendrën kryesore, ti ndihmoja nga zyra e provincës, nga zyra ime. Edhe i ndihmova. Të nesërmën kur prap ishe në zyrë, ndërkohë më mori në telefon vetë Khurshid Ahmed Sahibi, Naziri Ala, dhe më pyeti se 2 gra të provincës suaj ju kisha dërguar dhe sot nuk më kanë ardhur prap për të më marrë të ndihmën. Edhe jam i shqetësuar që mos i keni kthyer mbrapsht ato. Edhe kështu që vendosni rekomandimin tuaj dhe ma ktheni mua në mënyrë që t'i ndihmoj në kohë. Atëherë i tregova që unë i kam ndihmuar nga zyra e provincës dhe prandaj nuk ju kam dërguar dot. Amir Sahibi thotë që kjo është një ngjarje shumë e vogël, por tregon që sa shumë ai shqetësohe edhe për njerëzit që vinin edhe i kërkonin ndihmë. Edhe pse ai ishte një njeri shumë i lartë në përgjegjësitë e xhamatit. Pikërisht kjo është ajo përgjegjësi që çdo përgjegjësi i xhamatit duhet ta ketë. Se si duhet të veprojë. Nuk duhet vetëm që të lëshojmë urdhrat apo vendimet, por çdo kërkesë duhet ta ndjekim deri në detaje. Siç kërkuesi e ndjek atë nga fillimi deri në fund, edhe përgjegjësi duhet ta ndjek atë derisa ajo të hidhet në veprim. Ose derisa të merret një vendim i prerë, edhe kërkuesi të mbetet i kënaqur. Në vend që thjesht ta anashkalojmë. Nëse çdo përgjegjës i xhamatit do t'i ketë këtë veti, shumë nga çështjet që kemi brenda xhamatit mund të zgjidhen. Hafiz Muzaffar Ahmed Sahibi shkruan që unë jam dëshmitar që Hazrat Mia Sahibi, pra Mirza Khurshid Ahmed Sahibi, ka pasur dashuri dhe besnikëri të rrallë ndaj kalifatit edhe ka kryer detyrën e tij ndaj amaneteve deri në frymën e fundit të jetës së tij, duke i qëndruar besnik kalifit të kohës edhe urdhrave të tij. Dhe ai përmbushte detyrimet ndaj Allahut dhe ndaj robërve të Allahut në mënyrën më të mirë. Pavarësisht se ishte një pozitë lartë, por ishte njëri shumë i përulur me virtyte të larta. Hafiz Sahibi vazhdon. Ai ishte shumë i përpikt në namazet me xhamat dhe për ne ishte shembull. Sadr Ansarullah, kur ai u bë Sadr Ansarullah, vazhdimisht në takime u tërheqte vëmendjen ansarve për namazin me xhamat dhe vetë thoshte nganjëherë që juve ju duket sikur akrepa ime ka ngecur vetëm tek namazi dhe thotë që çfarë të bëj unë? Derisa nuk përmbushet kjo detyrë, nuk e ndjej veten të lirë nga kjo përgjegjësi. Kështu që edhe disa përgjegjës unë kam parë vetë, disa jo vetëm që nuk falin namazet në kohë, por edhe nuk i falin namazet disa. Po ashtu edhe në kohë në vap ose dimër, në orar vinte në zyrë. Dhe Hafiz Sahibi thotë që ne kemi shumë të vështirë t'i harrojmë dëmshuritë e tij dhe mirësitë e tij. Një në punës si zyrës së tij që është Muhammad Anwar Sahibi, pra që shërben në Nazaret Ulia, ai thotë që kemi shumë të vështirë t'i harrojmë dëmshuritë dhe dashurinë e Mirza Khurshid Ahmed Sahibit. Ai thotë që pavarësisht nga mosha, nga sëmundja, ai për herë vinte në zyrë në kohë edhe angazhohe edhe gjithnjë jepte përparësi shërbimit ndaj fesë mbi vetveten. Ditën e fundit ai erdhi pikërisht me datën 1 janar, kishte shumë problem me frymarrje. Edhe pse kishte këtë problem, por e mbante në kontroll veten e tij, nuk i jepte përshtypje tjetrit se ishte i sëmur. Ai më tha që më duket se nuk jam mirë sot, do kthehem shpejt në shtëpi. Dhe kjo nuk do të thoshte se ai nuk do t'i bënte punët, sepse gjithashtu i tha që më sillni të gjitha dosjet sa më shpejt, shkresat që ti nënshkruaj. Dhe në punën si në fjalë thotë që unë
sipas udhëzimit paraqita sa më shpejt gjitha dosjet. Edhe e thash, nëse nuk jeni mirë, e bëjmë më vonë. Më tha, jo, të gjitha do t'i bëjmë tani. Edhe pasi më dha udhëzime të tjera, i nënshkroi gjitha shkresat, edhe takoi nazir të ndryshëm, edhe u largua. Me këtë ai na tregoi shembullin e vet se si duhet t'i shërbejmë besimit, fesë dhe xhamatit. Një misionar i xhamatit, Malik Muhammad Afzal Sahibi, thotë që kemi parë atë gjithnjë në xhami me kokë ulur, edhe gjatë muajit të Ramazanit i zhytur në dëgjimin e vazit për Kuranin, dhe sa herë që i paraqisja dikush i paraqiste ndonjë mesele, e dëgjonte me vëmendje dhe jepte udhëzime. Këto ishin vetit e tij që çdo banor i Rabvas ja dinte. Gjatë studimit tim në xhamia, njëherë isha shumë i shqetësuar, pra misionari në fjalë thot, edhe çështja nuk ishte më në dorën time, ishte vetëm lutje që mund ta bëja. Dhe në këtë rast guxova të takoja Mirza Khushid Ahmed Sahibin në zyrën e tij, pavarësisht se ishte shumë sëmur, më thiri në dhomë në zyrën e vet, dhe kur ja tregova gjithë çështjen time, edhe unë qëllimin e kisha vetëm që ai të lutet për mua, ma dëgjoi dhe deri në detaje më pyeti për këtë, dhe unë i thash që nuk e dija se do t'ju merja kaq shumë kohë, por ju që më keni ngushëlluar kaq thellë, kaq shumë, më duk sikur më lehtësua bara, dhe me të vërtet kur dola nga zyra e tij, unë isha shumë i lehtësuar dhe kisha një shpresë. Pra, kjo është ajo që duhet të jetë veti e çdo përgjegjësi, që duhet t'i bindim të tjerët. Misionari në fjalë shkruan që ai ishte shumë i butë, edhe një mik i im më tha që kur ishte i ri edhe para adoleshent, edhe po mësonte të ngaste motor, edhe në një rrugit të Rabvas po jep nga jam motorin, edhe rash nga motori dhe përplasa me baqen e Mirza Khushid Ahmed Sahibit. Edhe Mirza Khushid Ahmed Sahibi ishte aty duke vaditur lulet, edhe unë isha në mosh, edhe dikush tjetër edhe do të më çortonte. Ai më njëherë erdhi, më ngriti dhe më tha mua që më pyeti se mos ke pësuar në një mos u lëndove, edhe më tha pastaj me shumë dashuri ta vlerësoja jetën time. Ai kishte shumë respekt ndaj misionarëve dhe ndaj atyre që dedikojnë jetën, edhe i donte shumë, pavarësisht se vetë ishte shumë i shkolluar, por ishte kaq i porulur sa që në takimin e fundit të pra studentëve të fakultetit të xhamatit, ku studentët bëhen misionar, dalin misionar, dhe njëherë unë e caktova pikërisht Mirza Khushid Ahmed Sahibin si mysafir kryesor të atij takimi, edhe në fjalën e tij tha që unë gjatë gjithë jetës jam mësuar të dëgjoje fjalët e misionarëve, tani si mundem të hap gojën përpara tyre, prandaj të flas përpara tyre, dhe prandaj unë nuk mund të guxoj t'ju këshilloj, vetëm do të jap disa përulësisht do t'ju tregoj disa gjëra. Edhe pastaj na tha, thonë misionarët, që porosit që ju jep kalifi i kohës, ato duhet t'i ndiqni me vëmendje të plotë dhe me përqendrim të nevojshëm. Edhe ju që dilni si misionar në fushën e veprimit, duhet t'i zbatoni këto porositë e kalifit të kohës, edhe të tjerët t'i bëni t'i zbatojnë ato. Edhe lutuni që Zoti na i mundsoft të gjithë ne. Një misionar tjetër që është i Badomali, Masud Sahibi, thotë që unë e kam takuar Mia Sahibin shumë herë dhe çdo takim më la përshtypje se ai ishte një det i dashurisë edhe i dëmshurisë.
e takonte çdo kënd që vinte në zyrë, çohe nga karrigja dhe jepte dorë qoftë fëmijë. Edhe atij jepte dorë, ai çohe nga karrigja e vet edhe jepte dorë pra. Edhe sikur të ishte shumë i zënë në punët e tij, ai dëgjonte gjithkënd që vinte. Misionari në fjalë pra vion që në zyrën e tij vinin të varfrit, të pasurit, të moshuarit edhe fëmijë. Ai gjithkënd e dëgjonte dhe vepronte shpejt. Dr. Nuri Sahibi shkruan që ai ishte shumë i ndjeshëm ndaj mendimeve dhe ndjenjave të tjerëve. Mbaj mend që ne kemi bërë rekomandim për gjysmë pagesë për një sëmur për angioplasti. Pastaj Naziri Ala Sahibi pra Mirza Khurshid Ahmed Sahibi më mori në telefon dhe më tha do ta heqim gjithë pagesën e atij sëmuri, sepse Hazuri më tha që duhet të kujdesemi shumë për të sëmurit në nevojë, pra njerëzit në nevojë. Ai kishte lidhje shumë të veçantë me spitalin Tahir Heart, pra Tahir Heart Institute, instituti zemrës që kemi të xhamatit në Rabba. Dhe vetë kur ishte i sëmur dhe po mjekohej atje, punonjësve të spitalit, për punonjësit e spitalit më tha mua që merrni parat nga djali im edhe blini gjithë këtyre rroba dimri. Një ditë më shkroi që disa ndjenja janë të tilla që nuk mund të përshkruhen dhe teksa po dal nga spitali juaj pikërisht këto janë ndjenjat e mia ndaj juve dhe ndaj të gjithë punonjësve të spitalit. Allahu ju shpërbleft. Po Nuri Sahibi, pra Dr. Nuri Sahibi vion që ai kishte dashuri të veçantë ndaj institutit Tahir Heart, pra instituti i zemrës i quajtur Tahir. Njëherë më tha që Nuri Sahib, Tahir Heart është një fëmijë e kalifit të kohës dhe Allahu e plotsof dëshirën kalifit të kohës dhe ky institucion me të vërtet bëhet një burim i paqes. Dhe unë për ditë lutem për këtë spital që Allahu i Madhërisëm ja përmbush të gjitha dëshirat kalifit të kohës në lidhje me këtë institucion. Gjatë sëmundjes kur unë i dërgoja raport, thot Nuri Sahibi, doktor Nuri Sahibi, kur më dërgonte mua, sepse një ditë më kapi dorën edhe shumë i emocionuar më tha që as kemi në një gjë tjetër përveç sëmundjes për t'i dërguar kalifit të kohës. Kështu që ka shumë letra që kam marrë, më kanë treguar ngjarjet e tyre. Çdo kush pa përjashtim ka shkruar për ulësinë dhe dëmshurinë e tij. Pastaj për lidhjen e tij me kalifatin, edhe kjo është një temë më vete, edhe këtë kishte treguar edhe bashortës time një herë, kur bashortja ime i tha se ju luteni për kalifin e kohës, edhe për mua, edhe për fëmijët e mi lutuni. Atëherë u emocionua edhe tha që në sejdët që unë lutem për kalifin e kohës, lutem edhe për bashortën dhe për fëmijët e tij. U emocionua temase, thoshte bashortja ime. Edhe se sa e kishte ai respektim ndaj emirit, ndaj përgjegjësit më të lartë. Ju tregoj vetë ngjarjen personale, ishte e vitit 2000. Unë dhe Mirza Khurshid Ahmed Sahibi kishim ardhur këtu në Londër, ndërkohë kalifi i katërt ishte i sëmur në atë kohë. Unë isha Nazir Ala. Dhe për një çështje ne të dy patëm një farë kundërshtimi dhe ai më refuzoi
me zot, domethënë me zot lart. Pastaj çështja u harrua. Unë u ktheva në Rabva, ndërsa Mirza Khushid Ahmed Sahibi u kthye pas pak ditësh. Pastaj erdhi në zyrën time, ishte shumë serioz edhe më tha, doja t'ju kërkoja falje, unë kam bërë një gabim shumë të madh. Më thash, çfarë? Unë nuk e mbaj mend. Më tha, kundërshtimin që bëra në Londër me ju, në zërin tim pata pak zemërim, edhe kjo natyrisht është kundër respektit që duhet ta kem ndaj emirit. Prandaj dua t'ju kërkoj shumë falje. Pavarësisht se i thosha se nuk ka asnjë gjë, ju lutem, ai vazhdimisht vijonte të më kërkonte falje. Pra, kjo ishte përullësia e tij dhe nderimin që ai kishte ndaj emirit të vet. Pastaj edhe për çështjet e edukimit ai i fillonte nga shtëpia e vet, jo se vetëm merre me të tjerët, jo, edhe me njerëzit e vet merre shumë. Para pak vitesh unë u dërgova një letër gjithë antarëve të fisit të Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam, duke u tërhequr vëmendjen sepse kisha marrë disa ankesa, edhe u dhash këshilla të përgjithshme, një përpjekje për t'i përmirësuar ata. Edhe kur e dërgova këtë letër në Pakistan, pikrisht Mirza Khushid Ahmed Sahibi i thash që ti mblidhte gjithë antarët e fisit të Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe t'u lexonte këtë letër. Kur ai po e lexonte këtë letër, ishte shumë i emocionuar dhe tha gjatë leximit që dua t'ju bëj të qartë se këto gjëra që thot Hazuri, edhe fëmijët e mi nuk janë të pastra nga këto. Edhe unë edhe atyre u them me të njëjtën theks, edhe fëmijëve të tyre, që ata duhet t'i largojnë këto dobësi dhe pritshmërinë që ka Hazret Kalifi i kohës ndaj nesh, ne duhet ta përmbushim. Kjo ishte pra standardi i tij i vërtetësisë dhe i takvas. Allahu i ngrit nivelet në xhenet dhe fëmijët e tij bëft që ti zbatojnë porositë e tij. Allahu edhe xhamatit, edhe kalifatit Ahmedia i dhënë njerëz të tillë ndihmtar që janë të sinqert dhe me takva. Mirza Anas Ahmed Sahibi në lidhje me këtë më shkroi që Mirza Anas Ahmed Sahibi është djali i madh i Hazrat Kalifit të tretë. Ai thotë se vllai Khurshid gjatë gjithë jetës qëndroi nën këmbët e kalifatit dhe deri në frymën e fundit i shërbeu kalifatit dhe xhamatit. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet, u apranoft shërbimet edhe e mbajt në mëshirën dhe bekimet e tij. Ai e kreu detyrën. Dhe kjo është shumë e vërtetë. Padyshim që ai e kreu detyrën plot. Allahu edhe ne të gjithëve na mundsoft ta përmbushim detyrën tonë. Pas namazeve do të udhëheq xhenazën ghaib të tij inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد